qef me vëmendje më dëgju që këtë movetin e fundit. Një mësuese një ditë i paskara në vesh me një prej shkollave, një fëmijë 10 vjeçar, shumë i trishtueshëm, edhe i mërzitshëm. Edhe i thot, nuk e veç çka kije. Thot, a ka mundësi më tregu mësuesja, thot gjithë nxënësit, thot shkruani nga një fjali, çfarë dëshira keni? Këtë fëmijë, zakonisht, me veç atë fëmijën, çka ka qef lojnë. Me veç atje e imanin, çka ka qef Sony PlayStation. Me veç atë tjetrin, ka ambëlsirë, lojnë, telefon, iPhone, këtë kanë qef. Shumica e fëmijëve, kretë, kanë thonë, ja lojna, ja iPad, ja telefon, ja me shetit, ja Spiderman, ja ku ta dione. Kretë këto dëshira. Vetëm që ky fëmija, ama pyetjen mësuesja shumë e vëmendshme. I thot, a ka mundësi, masi e shkruajnë krejt, që ky fëmija që ka qenë shumë i mërzitshëm e ka shujt, veç një fjali, thot, unë dua veç një sen. Thot, dua që nëna jem edhe babem thot mu kanë afër mu me folë me mu dhe me ba muhabet me mu. I thot, a banë më të pytë, thot, qka është puna? Thot, nëna jem edhe babem punojnë shumë. Janë të raskapitur, s'kan hiq kohë për mu. Thot, qka dhe kur të vinë shpinë mbramje, hiq nuk kanë vakë gjithë ditën në telefon. Kitë këto fëmija që ka i kanë thonë, kitë këto, unë kam PlayStation, unë kam lojna, unë kam dhomën më të mirë, unë kam shtëpinë më të mirë, unë kam krejt, veç nanën edhe babën merr malli fytyrën e tyre me pa. Se kam dëgju zanin e tyre gjatë kohë, me javë, me muj nuk i ndëgjoj ata. O xhamat, ka shumë nana edhe baba të kësaj kategorie. Pastaj dele vllate për dorës. Kini mi na fëmijë shumë të retardum për shkak se kanë hi në të bobanin e shejtanëve të lojnave që kanë siher në ta. 8 orë fëmija rre se s'ka me kanë me folë, s'ka me nanën me folë, s'ka me babën me folë. Mos i leni fëmijët vetë. Mos t'ja u shoqnojnë dreqnit fëmijët e juve. Mos t'ja marrin këtë dritë dhe këtë amanet m'ja u shkrim prej në dynja dhe në ahiret me pas përgjegjësi për Allah.